Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit mëshiruesit, falenderojmë Allahun, Zotin krijuesin e botrave, mirësitë dhe bekimet e Zotit qofshin mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Jemi këtu në Afrikë, jemi pikërisht në këtë vend ku vëllezërit tanë kanë kontribuar duke bërë një pus. Me thënë drejtën, në momentin që po shikoja pusin dhe ujin dhe njerëzit që vinë këtu gjithë gëzim, kuptova se ne, me thënë drejtën, jemi shumë pak falendërues ndaj Zotit. Se ndoshta gjithë secili prej nesh çohet në mëngjes, e hap çezmën e tij, merr abdes, pin ujë, e kështu vazhdon ditën e tij, dhe ndoshta ndonjëherë nuk na shkuar mendja që ta falenderojmë Zotin se e kemi ujin kaq të gjendur në duart tona dhe në mesin ton. Kështu që duhet falendëruar Zotin shumë, po njëkohësisht unë dua t'ju kujtoj me një hadith të pejgamberit alayhi salatu wassalam, i cili ka thënë: "Khairu sadaqatin al-ma." Sadakaja më e mirë është të japësh ujë. Pra nëse njeriu i jep ujë njerëzve, shpërblimin e ka shumë të madh tek Zoti i gjithësisë. E nëse bëhet fjalë që me ju dhën ujë atyre njerëzve të cilët deri më sot kanë jetuar vetëm me ujin e shiut, ose kanë lëvizur me bidona në krah apo me kafshët e tyre 2 orë apo 3 orë apo 5 orë prej këtu, dikush bëhet sebeb që t'ju vi pusi në lagjen e tyre, edhe të kenë mundësi që të pinë ujë, të kenë mundësi që të lahen me këtë ujë dhe të pastrohen me këtë ujë. E para gjë, të falenderojmë shumë Zotin, se Zoti na ka dhënë ujë me bollik, dhe e dyta gjë, le të kontribuojmë edhe ne inshallah taala dhe të marrim sevap dhe shpërblim duke dhënë sadaka ujë, pra duke dhënë lëmosh ujë, duke bërë pus atje ku nuk ka puse, duke i gjendur pranë atyre njerëzve që me të vërtet vuajnë për ujë, vuajnë për t'u larë, vuajnë për t'u shplar e kështu me radhë. Llogarite se si do të jetë shpërblimi në botën tjetër i një njeriu i cili është bërë sebeb që dikush të shuajë etjen në jetën e kësaj bote. El jazau min jinsil amal. Shpërblimi vjen sipas punës që ka bërë njeriu. Dhe llogaritën ditën e gjykimit, ti që je bërë sebeb që dikush të pi ujë dhe njerëzit të pinë ujë dhe të largojnë etjen e kësaj bote, se si do ta shpërblej Allahu, Zoti i Madh, në botën tjetër. Kështu që 2 gjëra mos të harrojmë nga ky udhtim në Afrikë. E para, të falenderojmë Zotin i cili na ka dhënë ujë dhe ne harrojmë se kjo është një mirësi prej Zotit, nga që e kemi vazhdimisht prezent, dhe e dyta gjë, le të bëhemi ne sebeb që edhe ne të kontribuojmë diku për të bërë një pus, se me shpresën e Zotit i madhi Zot Allahu xhel xhelaluhu do të na kompensojë në veten tonë, në familjen tonë, në fëmijët tanë, në pasurinë tonë, wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha yukhlifu. E nëse ju jepni diçka për hir të Zotit, Allahu ka për t'ua kompensuar, Allahu ka për t'ua kthyer. Edhe një herë mirësi dhe begati e madhe që në këtë vend, në Shkëtir, të gjendet një pus ku njerëzit pinë, ku kafshët pinë, e mbi të gjitha ka filluar edhe një herë të marrë jetë kjo zonë këtu, e cila ishte pothuajse e humbur, pothuajse pa pikë shprese. Uji është jeta, uji është shpresa. Wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Baza e jetës është pikërisht tek uji. Për këtë arsye i madhi Zot Allahu xhel xhelaluhu kur çoi në Mekë Haxherën me Ismailin, gjëja e parë që ju dha Allahu si dhurat ishte uji i Zemzemit. Nga aty filloi jeta, nga aty filloi të ndërtohej qyteti i lashtë i Mekës, edhe sot e kësaj dite vazhdon të jetë uji i Zemzemit si një mirësi dhe një begati e Allahu xhel xhelaluhu në atë vend, po edhe këtu uji është si Zemzemi në ato vende. Uji këtu është njësoj si Zemzemi atje. Nëse Zemzemi atje u bë sebeb për të jetuar dhe për të ngritur një qytet i madh, edhe uji, edhe pusi i ujit këtu është sebeb që njerëzit jetojnë, që njerëzit
të marrin frymë që njerëzit të zhvillojnë një jetë normale në kushtet e tyre të normalitetit, pasi nuk mund të krahasohen me kushtet tona të normalitetit aty në Shqipëri. Prandaj shfrytëzoje mirësinë e Zotit dhe bëhu sebeb inshallah taala që dikush të pi ujë e këtë ujë ti do ta gjesh tek Allahu në botën tjetër ditën e gjykimit. Këto ishin disa momente inspirimi pranë një pusi që kanë kontribuar pikërisht vëllezërit tanë shqiptar për vëllezërit besimtar këtu në Niger. Zoti ata i shpërbleft me të mirë, po edhe ju që do të jeni pjesë e projekteve të tilla, Zoti ju shpërbleft me të mirë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mira,